no? Ah, e. Igli Cara. Se ki qef të lavdëroj dhe robi mirë. Ai është robi mirë, kështu Po, që kështu që lavdërohet çik, hajde. Ta lavdërojmë. Po po kush është Igli Cara një? Igli Cara është kandidati i PD-s për bashkinë e Durrësit. I PD-s, po ky Baçi sikur anon këtë nga PS-ja. Edhe pas ka dredhur edhe Baçi si duket. mirë, sot merru me Igli Carën. Mirë? Po, hajde. Igli Cara, sot, ha? Igli e ka ai. e. Mori direktivat ai, hajde. Igli e ka, Igli Cara, ha? Ka, ka, Kavaja, Kavaja, merr nga Kavaja. ka. Gati. Gati. Me këto përgatitjet. Po, ja sa të mbarojnë reklamat çik edhe Në im no, si që kam, ma ki pa, më ka humë numër, s'e kam marrë më. Qetësi të thash. Është ore. bëj sikur s'di gjë. Alo. Po shopra të thash, prit. Se të A, them ma unë. s'është mos kik, po një marrë. Nuk iki, jo. Nuk ikën ai. Po, nuk i durohet flasja aty, hajde. Gati jemi te fundi i reklamave, hajde 3 2 1 Baçi jemi live. Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhëroni, mirëmëngjes. Kush mund të jetë? Alo, më mirë, zoti Bashkim. Mirëmëngjes. Respekte për televizionin tatë për kolegët tu gjithë. Po, Respekt Bëj thirrje për shakëve të mi, miqve të mi gjithë. që të votojnë kë, ha. Mos e thuaj, më lër ta gjej unë. Po. Të radhë votojnë Igli, Igli Carën. Ah, Igli Cara, Rastësia. i djalë burrno.